Rreth 3 javë më parë, më 25 prill, në vendin tonë u zhvilluan zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Ndërkaq, në një intervistë për Adrenet, ish kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Osman Stafa, i cili gjatë fushatës zgjedhore ka mbuluar njësinë administrative sukt, flet për aktualitetin politik, duke u fokusuar te procesi zgjedhor. Një ngjarje të errët, një krim elektoral, e ka cilësuar opozitarin 25 prillin të organizuar deri në detaje për të tjetërsuar vullnetin e shqiptarëve. Shitje blerje votash dhe presion në administratë kanë qenë dy shtyllat kryesore që sipas zotit Stafa kanë shërbyer për të deformuar rezultatin zgjedhor. Ju konfirmoj që do dalin fakte, të cilët pra do të jo do vënë pikpyetje, por do të rrezojnë datën e 25 prillit. Në lidhje me përgjithësitë që duhet të ndërmarrë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe ekipi i tij mbi humbjen e opozitës, ish drejtuesi i Selisë Blu të qytetit bregdetar shprehet se ky është një zhvillim që duhet të vijë hap pas hapi. Por a do të kishte bërë të njëjtën fushat zoti Stafa nëse do të ishte në krye të Partisë Demokratike Durrës? Dhe nëse unë do isha kryetar partie, absolutisht do ndërtoi një skenar totalisht ndryshe. Dhe Partia Demokratike e ka të domosdoshme të rikthehet vlerave të ditës së themelimit të saj. Partia Demokratike në qendër janë vënë në dispozicion, pra për nga Durrësi, gjithsej vetëm 30 flamuj dhe asgjë më tepër. Nga studio televizionit Adrianet, ish kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Osman Stafa, bën një deklaratë fort. Sjellja e klasës politike shqiptare është tregues se këta aktorë diku e kanë mbaruar xhaketën jashtë Tiranës. Pra jemi vetmi shtet që kemi edhe 5 degë të shpërndara. Mos flasim sot me fjalë kush do të jetë, pra si do të reagojmë. Si kom, sepse edhe kjo është një dobësie po i politikës shqiptare. Kjo tregon që politikës shqiptare diku e ka varë xhaketën për te i Tiranës, Prishtinës edhe Shkupit. Sepse në një situatë të tillë, është e pafaqshme për politikën shqiptare sot pas 30 vjetësh demokraci të mos mblidhë faktori shqiptar të ndërtoj një strategji afat shkurtër, afat mesme dhe afat gjatë, ku janë fatet e kombit. Por këto kanë frikë të flasin edhe në emër të interesave kombëtare, të vërtetën, sepse dikujt kanë varë xhaketën, dhe kanë frikë sepse i tërheqin. Këto janë realitete.